Orës së gjashtë. Një grua nga Samaria erdhi të nxjerrë ujë. Jezusi tha, "Më jep të pi." Sepse dishepujt e vet kishin shkuar në qytet për të blerë ushqime. Atëherë gruaja samaritane e tha, "Po qysh ti që je jude kërkon të pish prej meje, që jam një grua samaritane." Sepse judejt nuk shoqërohen me samaritanët. Jezusi u përgjigj dhe tha, "Po të njihje ti dhuratën e Perëndis, dhe kush është ai që të thot, më jep të pi, ti vetë do të kërkoje nga ai dhe ai do të jepte ujë të gjallë." Gruaja tha, "Zot, ti as kohë nuk ke dhe busi është I thellë, por nga e ke pra atë ujë të gjallë?" Valje me mas I Jakobi, ati hyn, që na zak të pus dhe piu prej ti a I vet, bite ti dhe bakti e ti? Jezusi u përgjigj dhe tha, "Kushdo që pije nga ky ujë, do të ketë përsëri etje. Po kush pije nga uji që do t'i japun, nuk do të ketë më etje për jetë. Por uji që unë do t'i jap, do të bëhet në të një burim uji që buron një jetë të përjetshme." Thot gruaja, "Zot, më jep këtë ujë, që unë të mos kem etje dhe të mos vi këtu të nxjerruj." I thot Jezusi, "Shko, thiri burin tënd dhe e këtu." U përgjigj gruaja dhe tha, "Unë nuk kam burr." Jezusi tha, "Mirë the, nuk kam burr, sepse pate 5 burra dhe ai që ke tani nuk është burri yt. Në këtë ke thënë të vërtetën." Gruaja tha, "Zot, unë po shoh se ti je profet. Drejtarët adhuronin në këtë mall dhe ju thoni se Jerusalem është vendi ku duhet të adhurohet." Jezusi e tha, "O grua, më beso, vjen ore që as në këtë mall, as në Jerusalem nuk do të adhuroni Atin. Ju adhuroni atë që se njihni, ne adhurojmë atë që njohim, sepse shpëtimi vjen nga judejt. Po vjen ora magjia a ju ka ardhur, që adhuruesit të vërtet do të adhurojnë Atin në frymë dhe në të vërtetën, sepse Ati kërkon të tillë si adhurues të Tij. Perëndia është frymë, dhe ata që adhurojnë, duhet të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetën." Gruaja tha, "Unë e di se vjen Mesia I quajtur Krisht, kur do të vi ai, do të na I kumtojë të gjitha." Jezusi tha, "Unë jam ai që po të flet." Në këtë çast erdhën dishepujt e tij dhe u mrekulluan që po fliste me një grua. Po asnjë nuk e sa çfarë kërkon, ose pse flet me të. Atëherë gruaja la shtambën e saj dhe shkoi në qytet dhe u tha njerëzve, "E jani, shikoni një njeri që më ka thënë të gjithë sa kam bërë. Mos ballë është ky Krishti?" Atëherë atë dolën nga qyteti dhe erdhën tek ai. Every Christian should be ready to share good news. Çdo besimtar do të jetë gati për të ndarë lajmin e mirë. If you're a Christian, Nëse je një besimtar, then whoever you meet, kushdo me të cilën ti takohesh, and whatever their situation, sido që të jetë situata e tyre, you have the one thing that they need more than anything else. ti ke ajo gjë për të cilën kanë nevojë më shumë se sa gjithçka tjetër. But many of us find it difficult sharing our faith. Po shumë prej nesh e kemi të vështirë që të ndajmë besimin tonë. We need help. Kemi nevojë për ndihmë. And that's exactly what we have in John chapter 4. Dhe kjo vjen për ne nëpërmjet Gjonit kapitulli 4. In fact, no other chapter in the whole Bible gives us more help for sharing good news. Në fakt, nuk ka asnjë kapitull tjetër në gjithë Bibël që na tregon më shumë se si mund të ndajmë këtë lajm të mirë. Have you heard the saying, "Don't tell me, show me"? A ke dëgjuar thënien, "Më thuaj, më trego"? That's John chapter 4. Kjo është Gjoni 4. Jesus, the personal evangelist. Jezusi ungjilltari personal. Jesus who shared
good news with the people he met. Jezusi I cili ndau lajmin e mirë me njerëzit me të cilët u takua. And in this talk, I'm going to give you 10 tips for sharing good news. Tani, do t'ju jap 10 ndihmesa që të mund të ndani ju këtë lajm të mirë. 10 things that you can learn from Jesus how to do it better. 10 mënyra se si të ndani besimin më mirë. 10 realistic things that you can put into practice. 10 gjëra reale që ti mund të vësh në praktik. But we'll need to go pretty fast. Po, aman duhet të nxitohemi. So fasten your seatbelt. Shqyqe vendosni ripat. Tip number 1. Një, Use natural situations to start sharing. përdor situatet natyrshme që të fillosh të ndash. This is verses 4 to 7. Vargjet 4 deri në 7. Jesus arrives at a well. Jezusi mberin në një pus. He's tired from his journey. I lodhur nga udhëtimi I tij. And doubtless he's thirsty. Edhe padyshim ka etje. Someone else arrives at the well with a bucket. Por dikush tjetër vjen tek pusi, njëkohësisht me një kovë. What's the natural thing? Tani, cila është gjë natyrshme të bësh? To ask for a drink. Të kërkosh për të pirë. Use natural situations to start talking. Përdor situatet të natyrshme të fillosh një bisedë. It might not lead to sharing the good news. Ndoshta nuk do të bëj që ti do të ndash lajmin e mirë. That's okay. Dakor, në rregull. You're connecting with a human being made in God's image. Je duke u lidhur me një qenie njerëzore e bërë në shëmbulltyrën e Zotit. That's a good thing. Është gjë e mirë. Especially today when people seem more isolated. Sidomos sot që njerëzit duken gjithnjë më izoluar. Some Christians have more natural openings and opportunities. Disa besimtar kanë më shumë dyer të hapura se të tjerë. It often goes with the time of life that we're in. Shpesh lidhet me atë fazë të jetës në të cilën ne ndodhemi. Mums at the school gate. Për shembull, nënët kur e çojnë fëmijët tek shkolla, Students at college. studentët që janë në universitet, Moving into a new area. ose kur vjen te një lagje e re, Starting a new job. ose kur fillon një punë të re. But all of us meet people. Po që të gjithë ne takohemi me njerëz, A colleague, a neighbor, një koleg, një komshi, a grandchild, një lip, një mbes, in the market, on the bus. në pazar, në autobus, Start with just a smile. fillo me një buzëqeshje. Or a greeting to a passing stranger. Apo një përshëndetje me një njeri e panjohur që kalon pranë teje. Or send a text message to a friend you haven't talked to for a while. Ose dërgon një SMS një shoku me të cilën s'ke folur për ca kohë. Use natural situations to start talking. Përdor situatet natyrshme të fillosh një bisedë. And then number 2, 2. be ready to ask for help. Je gatshëm të kërkosh ndihmë. That's verse 7. Vargu 7. Please give me a drink. Më jep për të pirë. I wonder, are Albanian guys like British guys? Tani nuk e dini se burra shqiptar janë si anglezët. We don't like asking for help, Nuk na ka qefi të kërkojmë ndihmë nga askënd. asking for directions. Për shembull, të kërkosh udhëzime se si të gjesh destinacionin tënd. Or where to find something in the supermarket. Apo ku të gjesh diçka në market. I'd rather sand my eyeballs. Do doja më mirë të frekoj sytë e mi me letër zmerile se sa të pyes njëri. But we need to get over that. Po ne duhet të kapërcejmë këtë. Often asking for help is a perfect way to connect with people. Sepse shpesh, kur e kërkon ndihmë, krijon një lidhje me të tjerët. I needed a ladder. Unë kisha patë nevojë për një pallshkallët. I knew that the church nearby had one that I could borrow. E dija që një kishë që ishte pranë mesh e kishin një. But instead, I asked a neighbor. Por, në vend që të shkoje tek ajo kisha, vajte tek një komshiu im. And we had some interaction. Edhe patëm një bashkëbisedim. It's a starting point. Është një pikë nisje. Be ready to ask for help. Jeni të gatshëm të kërkoni ndihmë. Sometimes the hardest thing to do is to open our mouths. Nga një herë gjë më e vështirë thjesht të hapim gojën. Do you find that? A është vërtet për ty?
The sports company Nike has advice for that. Tani, kjo kompania sportive Nike ka një këshill për ty. Just do it. Vetëm bëje. Then number 3, Këshilli e tretë. be willing to mix with all sorts of people. Je I gatshëm që të përzihesh me lloj-lloj njerëzish. There was a deep racial hostility between Jews and Samaritans. Kishte një armiqësi e thellë racore midis hebrejt dhe samaritanët. And it was unusual for a Jewish man to address a woman in public. Ishte shumë e jashtëzakontë që një burr hebre të fliste një grua jo hebre në publik. And which Jewish teacher would speak to that sort of woman? Tani çfarë lloj mësues hebre do fliste me një grua e tillë? But Jesus was quite relaxed. O Jezusi ishte I qetë. And why not? Edhe pse jo? It was a public place. Ishte vend publik. He was a friendly guy. Ishte njëri miqësor. He didn't care about social taboos and cultural barriers. Nuk I kishte merak për ndonjë barrierë raciale apo ndonjë tabu në kulturë. And that impressed the woman. Edhe kjo I bëri përshtypje kësaj grua. She was surprised. U çudit ajo. Being ready to mix with all sorts of people often opens a door to share good news. Kur ti je gati që të flasësh me lloj-lloj njerëzish, domethënë kjo do të hapi dyert për ty. So speak to people on the edge of society. Që fol me njerëzit që janë në periferi të shoqërisë. People that tend to get ignored or avoided. Njerëzit që të tjerët I shmangin apo e ignorojnë. Take positive delight in meeting all sorts of people. Kënaqu duke u takuar me soi njerëz. On the street. Në rrugë. Serving you in the shop. Duke ata që të shërbejnë një market. A friend of a friend. Një miku e një miku tënd. And practice at church. Dhe bëj prova në kish. Cross the room and talk to someone who isn't like you. Kalo tek ana tjetër të dhomës dhe fol me një njeri I cili nuk është si ty. Someone you haven't talked to before. Ndoshta dikush me të cilin s'ke folur më përpara. Find out about it. Zbulo gjërat për ta. Was Jesus planning to start a conversation? Tani a ishte I qëllimshme kjo bisede Jezusit? Or was he just thirsty? Apo thjesht pati eti? I don't know. Nuk e di. But his friendliness opened the door. Por këtë stil miqësor, këtë mënyrë miqësore të sjellurit e hapi një derë. And so it should be with us. Edhe kështu duhet jetë për ne. Whether or not we go looking for opportunity, Nëse ne po kërkojmë një mundësi për të folur, what we are should prompt curiosity. atë që jemi duhet të ngjall kuriozitetin nga njerëzit. So be willing to mix with all sorts of people. Që përziu me të gjitha. And when it comes to sharing good news, don't decide in your head who is likely to respond and who isn't. Kur ti po ndan Ungjillin, mos me paragjyko nëse njerëzit duken sikur do të pranojnë Ungjillin apo jo. Time and again I thought, they won't be interested. Herë pas here kam menduar ky filani s'do ketë interes fare. And I've been completely wrong. Edhe kam qenë I gabuar plotësisht. Number 4. 4. Respond gently to spiky questions. Përgjigju butësisht ndaj përgjigjeve me spec. Do you know what I mean by spiky? Tani besoj që e kuptoni pyetje me spec. Defensive. Një njeri që për shembull është mbron veten. Or maybe slightly sarcastic. Apo është pak ironik. I haven't time to explain the history between Jews and Samaritans. Tani nuk kam kohë se si të shpjegoj historia midis samaritanëve dhe judenëve. Basically, Jews of the day despised Samaritans as traitors. Po mjafton të themi që judenët të ditës së Jezusit e përbuznin, e urenin samaritanët si tradhtar.
They were traitors by heritage and blood and creed. Thrastar nga prejardhja, nga gjaku, nga besimi. They were fatally compromised both racially and in their religion. Ishin të kompromentuar edhe në fe, edhe në racë. The woman's words in verse 12 show that she is touchy about her heritage. Edhe është e qartë nga fjalët e gruas në vargun 12 që kjo grua është pak e ndjeshme për prejardhjen e saj. Jacob is our father just as much as yours. Jakobi është ati ynë, po atin tuaj. Are you greater? She asks. A jemë me masë se Jakobi pra? Maybe that echoes a Samaritan inferiority complex. Ndoshta samaritanët ndiheshin inferior. Or a dislike of Jewish disdain. Ose nuk e pëlqenin përbuzjen e judenjve. But Jesus is unfazed. Po Jezusi nuk e vret trurin. Undeterred, friendly. Është miqësor tërkohën. Respond gently to spiky questions. Kur njerëzit të bëjnë pyetje me spec, atëherë përgjigjo butësisht. Most Western culture positively trains people to take offense. Kultura perindimore e stërvit njerëzit që të ofendohen kollaj. So we're bound to get some pushback. Që është domethënë me patjetër që dikush do të na kundërshtojë. But a gentle answer turns away wrath. Po një përgjigje e butë e fashit zemërimin. And sometimes it's very hard to judge a person's tone. Nga njëherë është e vështirë të gjykosh toni e një personi. Sir, the woman said to him, give me this water so that I won't get thirsty and come here to draw water. Ky thot, o zotëri, më jep ky ujë që unë të pije dhe mos të vi më për të pije. Is that playful? Tani, apo I ngacmonte Jezusi nga jo? Or cynical? Apo ishte cinik? Or has she just not understood it? Apo thjesht nuk merr vesh fare kjo? The people are so hard to read. Njerëzit janë tepër të vështirë për të kuptuar. But we can always be kind and Po, courteous. ne mund të jemi të mirësjellshëm, edhe ne mund të jemi të mirë me njerëzit. But, number 5, Por, këshilla e pestë, you will need to talk about sin, duhet të flasësh për mëkatin, but be gentle. po ji I butë. Jesus turns the conversation in this direction Jezusi e kthen bisedën në këtë drejtim. by asking about the woman's husband. Ai duke pyetur për burrin e kësaj gruaje. It turns out that things are messy, to say the least. Tani të themi që situata e saj ishte lëmsh, ishte mos të egzagerosh. We don't have to. We don't have the same supernatural insight as Tani ne Jesus. nuk kemi këtë, si të them, të kuptuar të mbi datyrshëm që kishte Jezusi. But maybe as a friendship develops, the opportunity will arise. Po ndoshta kur zhvillohet një miqësi me dikush, do të vi një moment, një mundësi. Or you may need to ask someone's question. Ose ndoshta duhet të përgjigjesh pyetjen e dikujt. Someone asks you, do you believe in hell? Dikush të pyet, a beson në ferë? And you say yes. Edhe ti thua po. But always sadly, reluctantly. Po beja atë me keqardhje. You tell a person, Jesus is for you, Domethënë duhet të thuash njerëzit Jezusi është për ty, but you have to own up. po duhet të pranosh fajin. You can't make excuses. Ti nuk mund të bësh justifikime. One way or another, we need to remember that a person cannot benefit from God's gift of living water until they realize their desperate situation and their need. Askush nuk mund të përfitoj nga dhurata e ujit të Perëndis derisa të kuptoj sa e dëshpëruar është situata e tyre. After all, that was true for you. Kjo është e vërtetë edhe për ty. We know our own hearts. Ne njohim zemrat tona. We know what we're ashamed of. E dim për çfarë kemi turp. You're not claiming to be any better. Ne nuk jemi duke thënë jam më mirë se sa ty. Make sure they know that. Ata duhet të kuptojnë këtë gjë. You will need to talk about sin, Duhet të flasësh për mëkatin. but be gentle. Po ama bëje në mënyrë të butë. And don't be surprised if people change the subject, Edhe mos u çudit nëse ata ndrojnë temën, which leads to number 6. që është këshilla e 6. Take questions seriously
merr në konsiderat pyetjet, but come back to the good news. po ktheu gjithmonë tek lajmini i mirë. I see that you are a prophet. Kjo thot, e shoh që ti je profet. Our ancestors worshipped on this mountain, but you Jews say that the place to worship is in Jerusalem. Tretanu adhuruan në këtë mall, kurse judejt thonë që duhet të adhurojnë në Jerusalem. I think the woman was both changing the subject Besoj që kjo grua edhe po ndronte temën and addressing a genuine concern. dhe ishte duke bërë një pyetje të sinqert. After all, this disagreement between Jews and Samaritans was a huge issue. Se kjo mosmarrëveshje midis hebrejve dhe samaritanët ishte punë e madhe. It needed dealing with. Donte një zgjidhje. And Jesus does. Edhe Jezusi e trajton atë. The fact is the whole where to worship thing had just become irrelevant. Domethënë, Jezusi po tregon që tani nuk ka rëndësi fare se ku e adhuron Zotin. Jesus does address her question, Jezusi I përgjigjet pyetjes së saj. but he comes back to the great possibility. Po kthehet te kjo mundësi e madhe. An hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. Yes. Ora po vjen edhe madje ka ardhur që adhuruesit të vërtet do të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetën. The Father wants such people to worship him. Ati e kërkon adhurues të tillë. So don't sidestep questions. Që mos u shmang nga pyetje të tilla. Often they can lead to something really important. Sepse mund të çojnë bisedën tek çështje shumë të mëdha. The woman asked about worship. Se kjo grua po pyet për adhurim. That takes us to the center of life. Edhe kjo, si të them, na çon tek thelbi I jetës. God is seeking worshippers. Zoti po kërkon adhuruesit. We were made to worship. Jemi të krijuar për të adhuruar. Sometimes people ask you questions Ndonjëherë njerëzit të drejtojnë një pyetje. and you think, are you just trying to trip me up? Edhe mund të mendosh brenda vetes tënde tani, ti do të më ngacmosh kështu, po më vën në lloj. Even so, try and give them a good answer. Po edhe sikur të jenë duke u talur, jepu një përgjigje të mirë. Or offer to find out. Ose thuaj do të gjej përgjigje. You might be surprised. Mund të çuditesh. I had a friend at university Kisha një shok në universitet, and he asked me a really obscure question about the census at the beginning of Luke's Gospel. edhe ai më bëri një pyetje kaq të vështirë për censusi që tregohet në fillim të Ungjillit të Lukës. So I went away and I did some study and photocopied some articles and gave them back. Unë vajta e studiova, e lexova ca artikuj, e fotokopiova ato, edhe u ktheva tek ai. And it answered his question. Edhe e gjeti zgjidhjen. And he started coming along to church. Fillonte të vinte në kishë pastaj ai. So don't be surprised, Shisho mos u habisni. but come back to the main thing. Po ktheu tek gjëja kryesore. What is the main thing? Cila është gjëja kryesore? Jesus points to it in verse 10. Jezusi në fakt drejton sytan tek ajo në vargun 10. God is offering a wonderful gift. Perëndia po ofron një dhuratë të mrekullueshme. It's tied up with who Jesus is. Edhe lidhet të ngushtë me atë që Jezusi është. And you have to ask. Edhe duhet të pyesësh, duhet të kërkosh këtë dhuratë. Number 7. Numër 7. Don't concede the uniqueness of Jesus. Mos bëj kompromisa me faktin që Jezusi është unik. Remember the woman's question. A mbani mend pyetjen e kësaj grue? Should we worship at the temple in Jerusalem or on Mount Gerizim? A duhet të adhurojmë në Jeruzalem apo mbi këtë mall? In one sense, that didn't matter anymore. Në një farë mënyre, kjo nuk ishte rëndësishme më. It wasn't Jerusalem or Gerizim. Sepse adhurimi nuk ishte as andej as këtej. It was Jesus himself. Po adhurimi duhet drejtuar tek Jezusi. He was the truth. Jezusi është të vërtetën. And his spirit would enable people to see that. Dhe fryma e tij do të bënte të mundur që njerëzit ta kuptojnë këtë gjë.
But notice what Jesus says. Po vini re çfarë thot Jezusi. You Samaritans worship what you do not know. Ju samaritanët adhuroni atë që nuk e njihni. We worship what we do know. Kurse ne adhurojmë atë që njohim. Because salvation is from the Jews. Se shpëtimi është nga judejt. The two views were not equally valid. Të më thënë, ai nuk po thot opinioni yt edhe opinioni im janë të barës vlerëshëm. The difference between Jewish worship and Samaritan worship was the difference between knowledge and ignorance. Të më thënë, ndryshimi midis adhurimit të samaritanëve dhe të judenjve ishte, do më thënë, midis njohurisë dhe padijes. This is very important in our culture. Është shumë e rëndësishme në kulturën tonë. People sometimes say, well, I guess we all worship the same God. Se njerëzit thonë, ja, një Zot për të gjithë. Or it doesn't matter what you believe as long as you're sincere. Apo thonë, nuk ka rëndësi se cilën fe beson ti, ka rëndësi që ti beson. Or we're all on a journey, we need to find our own paths. Ose mund të thonë që të gjithë ne jemi një udhëtim e gjejmë rrugën vetme. Never agree with that. Mos bini dakord me këtë kurrë. Never concede that. Mos lëshoni terren. Yes, be gentle. Po, ji butë. But push back. Por, kundër përgjigj. Do you really think so? A mendon në vërtet këtë gjeti? That doesn't work for the rest of life? Se kjo nuk shkon për pjesën tjetër të jetës. If you want to get somewhere, you have to take the right road. Do më thënë, nëse ti do të shkosh në një vend, do të marrësh rrugën e duhur. When you ask a question, you don't just want any answer, you want the right answer. Kur ti bën një pyetje në jetë, ti nuk do një pyetje, një përgjigje do si do, ti do përgjigjen e duhur. Then come back to Jesus. Pastaj ktheu tek Jezusi. Do you know what Jesus once said? A e di çfarë Jezusi tha një herë? I am the way and the truth and the life. Unë jam udhë e vërtetë dhe jeta. No one comes to the Father except Askush through nuk me. vjen tek Ati përveç nëpërmjet meje. I think he really was different. Mendoj që Jezusi ishte në të vërtetë ndryshe, Unique. unik. If God has spoken, we need to listen. Nëse Zoti na ka folur, do të dëgjojmë. So don't concede the uniqueness of Jesus. Që mos lësho terren, mos lejo njerëzit të thonë që Jezusi nuk është unik. I said I had 10 tips from Jesus, Tani e thash që kam 10 këshille nga Jezusi. but that isn't really true, Po kjo nuk është tamam e vërtetë. because the next tip comes from the woman herself. Sepse në fakt këshilla e radhës vjen nga vetë gruaja. By the end of the story, she has gone from hearing good news to sharing it. Në fund të historisë, ajo ka kaluar nga të dëgjuarit e lajmit të mirë tek të ndarit e lajmit të mirë. So here is something helpful we can learn from her. Kjo është diçka që mund të mësojmë prej saj. Share your story Ndaj historinë tënde and dhe invite people to investigate Jesus. fto njerëzit të hetojnë kush është Jezusi. Look at verse 28. Shikoni pak vargun 28. Then the woman left her water jar, went into town and told the people, Pastaj gruaja la shtambën e saj dhe shkoi në qytet dhe u tha njerëzve: "Come see a man who told me everything I ever did. Could this be the Messiah?" Ejeni shikoni një njeri që më ka thënë të gjithë sa kam bërë. Mos vallë ky është Krishti? On the one hand, she tells her story. Nga një anë jep dëshminë e saj ajo. She talks about the man who told her everything she ever did. Flet për ky njeriu I cili kishte treguar atë gjithçka që kishte bërë. The fact that he knew so much about her played a big part. Fakti që ai dinte gjithçka për këtë grua, domethënë kishte një rol të rëndësishëm. But she didn't just tell her story. Po nuk është që ndaloi atje thjesht duke dhënë dëshminë e saj. She invited people to investigate Jesus. E ftoi njerëzit që të hetonin kush është Jezusi. Come see a man. Ejeni shikoni një njeri. And this second part is really important. Dhe kjo pjesë e dytë është themase e rëndësishme. Your story is not the gospel. Historia ose dëshmia jote nuk është Ungjillin. Jesus is the gospel. Jezusi
është Ungjilli. Your story might be like the path up to the front door. Dëshmia jote mund të jetë si rrugica që çon një njeri tek dera e shtëpisë. But Jesus is the door. Po Jezusi është dera. He's the one you want people to meet. Është ai që ti do njerëzit të takojnë. And yet the path is very important too. Tani edhe rruga ka rëndësinë e vet. It's not either or, it's both and. Nuk po themi ose, po edhe. Share your story Ndaje dëshminë tënde and invite people to investigate Jesus. do njerëzit të hulumtojnë kush është Jezusi. Now here's something that we can learn from both the woman and Jesus Tani, himself. këshilla e radhës mësojmë edhe nga kjo grua dhe nga Jezusi. Number 9. E nënta, Plant questions in people's minds and hearts. mbile pyetje në mendjet dhe në zemrat e njerëzve. That's what Jesus did in verse 10 Kjo është ajo që Jezusi bëri në vargun 10, with his cryptic words. me këto fjalët të errta. That's what the woman did in verse 29. Kjo është ajo që gruaja bëri në vargun 29. Questions are like a stone in the shoe. Pyetjet janë si një guricë që zënvendin tek këpucë jote. People are walking along, but it's not right. Ti mund të ecësh, po kur ke një guricë në këpucë, nuk je rehat. Do you really think everything came from nowhere by accident? A mendon që çdo gjë erdhi nga një rastësi? If people are naturally good, why is the world in such a mess? Nëse njerëzit prej natyre janë të mirë, si ka mundësi që bota është kaq lëmshme? Why are the people who talk about inclusion so intolerant? Si ka mundësi që këta njerëzit që flasin për gjithë përfshirje janë kaq jo tolerant? If God is God, wouldn't he make himself known? Nëse Zoti është Zot, a nuk do të zbulonte veten e tij? Does a person automatically know what's best for themselves? Tani, a është vërtet që dikush di më të mirën për veten e tij? Isn't it naive to think that our possessions have no hold on us? A nuk është naiv të mendojmë që çfarë kemi ne, gjëra materiale, nuk na ndikojnë? Is living for pleasure really fulfilling? A është duke jetuar për dëfrime në vërtet diçka që do të na ngop? Isn't love about others? A nuk është dashuria, nuk ka të bëjë dashuria me të tjerët? Is everyone being themselves really the recipe for harmony? Tani, a do gjejmë harmoni kur secili është vetvetja? Why is sexuality now the core of identity? Përse është gjinia jonë pjesë tani thelbësor për identiteti ynë? Is it true that we have everything that we need within ourselves? A është vërtet që ne kemi gjithçka për të cilën kemi nevojë brenda vetes? Who do you think Jesus was? Kush mendon ti që ishte Jezusi? Plant questions in people's minds. Mbile pyetje të tilla në zemrat dhe mendjet e njerëzve. One last tip. Një këshill të fundit. And I've left the most important one until last. Edhe lash më të rëndësishmën për në fund. Don't forget how good the good news really is. Mos haro sa I mirë është lajmi I mirë në të vërtetë. When was it that Jesus met this woman at the well? Kur ishte kur Jezusi u takua me këtë grua tek pusi? It was midday. Ishte mesdite. But why come to draw water at the hottest time of the day? Po pse vajti tek pusi për të tërhequr ujin në kulmin e javës? Surely the early morning would be better? A nuk do ishte më mirë që ajo të kishte vajtur herët në mëngjes? Or the cool evening? Apo në freskinë mbas ditës? Unless you're trying to avoid people. O mos ndoshta po shmange nga njerëzit? Unless you're unwelcome when the other women come to draw Po water. ndoshta nuk ishte e mirë pritur kur vajtën gratë të tjera për të marrë ujin. Why would that be?
Po pse ishte kështu? I think she might say it's complicated. Besoj se përgjigje e saj do kishte qenë është pak e komplikuar kjo gjë. But as the conversation unfolds, it becomes very clear. Po ndërsa biseda zhvillohet, bëhet shumë e qartë problemi. You've had 5 husbands, and the man you now have is not your husband. Ke pasur 5 burë dhe ai që ke tani nuk është burri yt. What a painful history lies behind those words. Çfarë histori e dhimbshme ishte mbrapa këtyre fjalëve. Presumably her former husbands had all died or divorced her. Ose burrat e saj të kaluara, ose e kishin divorcuar atë, ose e kishin vdekur. Was that the woman's fault? Tani, a ishte faji I kësaj gruaje? Was she impossible to live with? A ishte në të vërtet një përbindës në shtëpi? Or was she a flirt, a man stealer? Apo ishte thjesht si grua në natës? Was she more sinned against than sinning? A më këtuan njerëzit ndaj saj më shumë se sa më këtoi ajo ndaj tyre? Was it desperation that led her to accept the status of mistress? A ishte një gjendje dëshpërimi që bëri atë që të pranoj të ishte konkubin? We just don't know. Ne nuk e dim. But we can imagine how unsatisfied she was. Po ne mund të përfytyrojmë se sa e pangopur ishte kjo. And we can imagine how she was looked at. Edhe ne mund të imagjinojmë se si njerëzit e pan atë. How she was talked about and treated. Se si ishte përfolur kjo, se si ishte trajtuar. That's why she came to draw her water at midday. Prandaj erdhi ajo në mesdite për të marrë ujin. Away from the stares and the suspicion. Larg dyshimeve, larg qëndrimeve të ashpëra. Away from the cutting words or the stony silence. Larg fjalët therse. And yet Jesus held out to this woman something that would satisfy her deepest longings. Po Jezusi ofron kësaj gruaje diçka që do të ngopte dëshiret e saj më të thella. And not just satisfy her, but overflow. Jo thjesht do të ngopte ajo, po do të derdhte, të kapërderdhte. Whoever drinks from the water that I will give him will never get thirsty again. In fact, the water I will give him will become a well of water springing up in him for eternal life. Se kush pi nga uji që unë jap, nuk do të ketë më etje, po uji që unë jap do të jetë si një burim ujë të gjallë. What a beautiful description. Çfarë përshkrimi bukur. An inner source of satisfaction. Një Never run burim out. I ngopjes që nuk do të shteroj kur, But will overflow to bless others. po që do të kapërderdhet që të bekoj të tjerët. Come see a man who told me everything I ever did. Ejeni shikoni një njeri që më tregoi gjithçka. What had Jesus said to her underneath the actual words? Domethënë çfarë ishte mbrapa fjalëve të Jezusit? He said, I know all about you, Ai po thoshte, unë di gjithçka për ty, your life, your scandal, di skandalet e jetës tënde, and I still want to talk to you. dhe ende dua të flas me ty. And I want to offer you living water and give you hope. Dhe dua të ofroj ujë të gjallë. That's what captured her heart. Kjo është ajo që e rrëmbeu zemrën e saj. The whole of John 4 is like a time-lapse video of a flower opening when the sun shines on it. Gjithë Gjoni 4 si një nga ato videot që njerëzit kapin se si qell një lule, po me shpejtësi. Don't forget how good the good news really Mos is. haro kur sa I mirë është lajmi I mirë. Nothing will help you to share good news more than to taste it yourself. Nuk ka gjë që do të ndihmoj ty që të ndash lajmin e mirë, se sa të shijosh vetë sa I mirë është ky lajm. Jesus can take away shame. Se Jezusi mund të heqi turpin. He can fill emptiness. Ai mund të mbush
boshllëkun, with a living water that will bubble up. me një forever. ujë të gjallë që buron të jetë një burim ujë të gjallë. So we've seen 10 tips for sharing good news. Kemi parë 10 këshilla se si të ndajmë një lajm të mirë. But they're not a recipe for making sharing good news easy. Po kjo nuk është një recetë që bën të ndarit të Ungjillit kollaj, Because it isn't easy. se nuk është kollaj. I read a very helpful little book called Scattering Seeds of Hope. E lexova një libër shumë ndihmues që u titulua të shpëndash thare shprese. And one thing I really liked was the book's honesty. Edhe mua më pëlqeu një gjë nga ai libri, ishte ndëshmëria e librit. And that started with the subtitle of the book. Edhe kjo nisi në fakt me nën titullin e librit. Evangelism for the discouraged and ineffective. Ungjillizim për të dekuriuarit dhe ata që nuk janë efikas. Here's a quote. Janë një citim. Some people say evangelism is easy, Disa thonë se ungjillizimi është e lehtë. but it's not easy, is it? Po nuk është, apo jo? I think it's almost uniquely difficult. Unë besoj që është e vështirë në mënyrë unike. And we need all the help we can get. Edhe neve na duhet çdo ndihmëse që mund të marrim. But then there are other difficult things that it's possible to learn. Po ka gjëra të tjera që janë të vështira për të bërë, po mund t'i mësojmë të bëjmë. Riding a bike, Për shembull, të ngasësh në biçikletë, finding your way around a new place, të gjesh rrugën në një vend që s'ke qenë ndonjëherë, learning a language të mësosh një gjuhë të huaj, or a musical instrument. të mësosh një vegël muzikore. John 4 is a masterclass in personal evangelism. Atëherë, Gjoni 4 është një masterclass në ungjillizim personal. Jesus makes it look easy, Jezusi i bën që të duket shumë e lehtë, but it isn't. po nuk është. But it is something that we can all get better at. Po është diçka që të gjithë ne mund të mësojmë të përmirësohemi With practice me praktik and a good example, dhe një shembull të mirë. we have the best possible example in John 4. Edhe ne kemi shembullin më të mirë të mundshëm në Gjoni 4. May God give us opportunities to practice. Zoti na dhënë edhe mundësitë që të praktikojmë. Amen.